Tirana e priti ditën e pavarësis me një atmosferë të vakët festive. 28 nëntori këtë vit u shënua përmes aktiviteteve të pakta dhe një dekori të varfër, ku dominuan më tepër dritat dhe atmosfera e parakoshme e festave të fund vitit. Të vetmi që i dhanë ngjyra festës ishin këta të vegjël. Më të rriturit, të ardhur edhe nga jashtë vendit Enkas për këtë ditë, thanë se prisnin më tepër ngjarje në këtë 106 vjetor të pavarësisë. Po kam marrë nga Londra. Si duket atmosfera festive? Pak e vakt për momentin, po shpresojmë ngrohet pak më vonë. S'ka muzikë, s'ka shumë njerëz. S'ka shumë flamuj. Duket që vjetori ishte më shkëlqishëm, po tani prap mirë. Flamuj, gjana, rrugë nuk po shohim shumë. Në shumë prej dritareve nuk munguan flamujt e vendosur. Aliko Hoxha nuk e fshesh gënjimin nga politika, por ajo nuk e ka zbehur dashurin për vendin, të shprehur në mënyrë simbolike edhe përmes vendosjes së flamurit në banesën e tij. Dhe unë e duan të gjithë. Po politika ndikon çik që na prishet imazhi, populli është i pakënaqur. Ismail Qemali ku ka hyrë flamurit të mendonte që pasardhësit e tij të veprojnë kështu. Domethënë mendonin që të ishin me një unitet, sidomos kur vjen puna për Adeon. Festa e pavarësisë u kremtua edhe në Rrethe. Në Korçë, përfaqësues të qeverisë, pushtetit lokal e qytetar morën pjesë në ceremoninë mbajtur në pedonalen e qytetit, ndërsa në katedralen ngjallja e Krishtit u mbajt mesha e flamurit. Mesazhi mitropolitit shkoi për të rinjt. Ne të ndejmë të kujtojmë të gjithë, ta thuan vendin e mos ta praktikisin atë. Sepse detyra jonë ka shumë sot, ka shikuar vitan, është frymëzimi dhe përparimi i vendit. Në Elbasan, ceremonia u mbajt pranë monumentit të Aqif Pashës, njeriu që shpalli pavarësinë e qytetit dhe një herësh firmëtari i aktit të vlorës.